Mirëmëngjes, jemi sërish drejt për drejt në ABC-n e mëngjesit në këtë të martë të datës 22 qershor dhe tani do të lidhemi drejt për drejt me profesor doktor Arben Gjata, rektor Universitetit Mjekësisë. Mirëmëngjes prof, mirë se erdhe në mirë urit teve në ABC-n. Mirëmëngjes dashur, si jeni? Ne kemi ndjek me shumë vëmendje veçanërisht kur nisi historia e pandemisë, një thirrje tuaj për studentët, për specializantët, për gjithë ata që sa i kanë mbaruar universitetin që të bashkoheshin gjithë trupës mjekësisë për të na ndihmuar. Në radh par, a pati student dhe studente që ju erdhën në ndihmë ose specializant? Absolutisht ka patur, ka qenë një ndjeshmëri shumë e madhe e publikut dhe sidomos e mjekëve të rinj dhe specializantëve. Dhe pati mbi 3000 regjistrime për gati 40 dhjetor. Një pjesë e tyre kanë punuar në mënyrë intensive për Covidin, qoftë te Covid 1-shi, 2-shi apo 3-shi. Pra, i kemi ata janë përgjigjur kësaj thirrje. Ndërkohë që sot ka qëndrime politike të mirëfillta, ka lajme që specializantëve ju janë hequr pagesat dhe ministria ka një reagim tjetër ndaj tyre. Tani unë do të di se që ndodhë, dhe mësë sepse mund të ketë burokraci, mund të ketë kontrata të përkoshme, dhe mësë për qëfar bëhet fjalë? Atërën, qëpse bëhet fjalë për urdhën në fundit që kanë zirë Ministrë e Shëndetësisë, bëhet fjalë për specializantët që kanë filluar si vjetë, dhe është një urdhër që ndodhë vit pas viti, pra me fillimin e specializimit, ka dy kategori specializantës, janë ata që janë me të mbuluar, pra janë kota të mbuluar që marrin rrogë nga Ministria e Shëndetësisë, është në një pjesë tjetër që janë ato që janë kota të tjera, cilat nuk mbulohen gjatë specializime, dhe nësa kam kuptuar unë nga urdhri, bëhet fjalë pikërisht për këtë kategori specializantësh, të cilët duke filluar punë pranë spitaleve universitare, nuk mund punojnë gjithashtu në vëndet ku kanë punuar për pare, se nuk mund t'jesh një kësisht edhe mjek familje në firë dhe specializant i kirurgjisë në Tiranë. Atë i ta shpjegojmë pak më thjesht për publikun. Kemi disa specializant që e fitojnë konkursin dhe paguen. Marin një pak, mos gaboj, duhet jetë diku të i afrohet 60.000 në muaj. Mos gaboj, nuk jam i sigurt për këta. Nuk e ashtu se kanë të sakë, dhe më dhe të thëmë sakë. Nuk është e sakë. Nuk është e aty rotullë duhet jetë. Nuk e kanë asun të sakë. Diçka aty rotullë duhet jetë. Ka dhe disa kuota të cilat janë specializant që marin specializime nga kuotat që i ne quajmë të lira, por që këta nuk kanë drejt pagë. Kjo ndodhë në gjithë botën, nuk ndodhë vetëm Shqipëria, për jo. Ka varet se pas politikave që ndjekin vëndët ndryshme. Por në Italinë, që ofse i referojmi, ti fiton konkursin, e merë specializimin, aty është shumë i vështirë marja e specializimin, dhe momentin që e merë specializimin, paguesh, po themi 1800 euro në muaj. Por ka raste dhe shumica nuk e fitojnë konkursin dhe punojnë pa para, po jetojnë me turnet e treta, me rojet, me... është e njëta gjë që ndodhë dhe këtu dhe me, po. Është e njëta gjë. Do më nuk kemi të bëjmë me një heqje të pagave në mënyrë të... Jo. Pra bëtë fjarë, për ata që janë kodët tjera, ka një avantaj, që më basin barojnë specializimin, ata kanë të drejtë të punsojnë në shdo vënd pa pasën detyrimin dhe shtetit shqiptarë. Ndërsa, kodët e mbuduara kanë detyrimi që të punojnë 3 vjetë në ato vënde që e ka të nevojshë në Ministria e Shëndetësisë dhe ka pas plot nga ta që kanë qërë në nditur dhe në vëndet sipërta, pra që mund të zgjidhin dhe kodët tjera dhe kodët mbuduara që kanë preferuar zgjidhin kodët tjera që mos kenë pas mbarimi specializimit detyrimi që të shkojnë punojnë në për spitale bashkjake ose spitale rajonale ku ka nevoj ministeriet. Profesor, edhe diçka tjetër, ne jemi keqë për mjek dhe personel shëndetësor në përgjithësi. A nuk do ishte me logjikshme që ministeria, qoftë edhe me i propozim tuajnë, të mbuloj krejtësisht këta mjek specializant, në mënyrë që këta mos na ikin nga Shqipëria të paktën për 3 vjetë? Ata në faktikisht nuk ikin nga Shqipëria pjesa më e madhe tyre. Problemi është i tillë, ne kemi pasur modelin që flisni ju që mbuloheshin kuotat, po Ministria e Shëndetësisë mund mbuloj kuota sipas parashikimit që ka të rrogave dhe të vendeve të tjera të punës që hapen pas 4 vjetëve kur ata marrin specializimin.
ndërsa nevoja për mjek në Shqipëri, duke qenë se është një profesion i lirë dhe profesion i rregulluar, për mjek specialist janë shumë të mëdha, pra mund punosh në sektorin, mund punosh në sektorin privat, mund të hapësh një biznes në tatë dhe të punosh, duke patur një klinikë në tënde, pra kjo të krijon mundësi që të punosh jashtë të sektorit publik. Sektori publik ka një numër të caktuar rrogash dhe ka të pamundur që të rrisim shumë. Dhe në kohën që ne kemi punuar vetëm me kuotat mbuluara, kanë qenë ato vitet që për 4 vjet nuk janë hapur specializimet, pasi Ministria e Shëndetësisë me siguri kishte dhënë gjithë rrogat që kishte për kuotat e mbuluara dhe pasaj nuk siguronte hapjen e specializimeve dhe krijoheshin defekte dhe gjepet në vaja. Kjo histori ka nisur që në vitin 2015, që në kur ne kemi rihapur specializimet, dhe janë 6 vjetë që gjithë specializantët ka funksionuar në këtë mënyrë. Dhe nga nga tjetër, jo në gjithë specializant mund të marri pastaj edhe degën që do, sepse në qëmë se bëhet fjarë për specialitetet që mund t'jenë shumë kërkuar në Shqipëri, si që mund t'jetë dermatologjia, Ministrija e Shëndetësisë mund nësë aplikojë asë një kuotë për 4-5 vjetë, dhe mbeton pa hapur specializimi 4-5 vjet, ndërkohë tregu e kërkon shumë këto specialitet. E kërkon gjithë botën në fakt se dermatologjia ka lidhje me estetikën shumë edhe është një nga specialitetet më të kërkuara. Dhe më të fitosh dermatologjia është pothuaj e pamundur të paktën në vendet fqinje. Nuk e di se ç'a ndodh në Gjermani, po dha atje është e njëjta gjë, domethënë. Nëse, është kjo situata, jemi përballë një vendimi normal. Në qoftë se ka diçka tjetër. Është vendim normal. Në qoftë se ka diçka tjetër të fshehur që ne nuk e dimë, pastaj kjo mbetet për të. Ju keni pasur kontakte me specializant profesor apo ju kanë thënë ata diçka dhe çfarë kërkojnë? Jo, ne nuk kemi specializant për këtë çështje, sepse as po bëhet fjalë për specializantë vitit parë. Ndërsa natyrisht me mbylljen e spitaleve COVID-1, COVID-2, COVID-2 dhe 3 që janë mbyllur, natyrisht mjekët që kanë punuar aty dhe që kanë marrë bonusin për 1.000 euro, ku kanë qenë dhe specializantët pa kontratë, ato që kanë qenë kodat të tjera, natyrisht që ata nuk e marrin më bonus. E kuptoj. Edhe diçka të fundit, këta specializantë cilët janë pa kontratë, që mund jetë për zgjedhje e tyre ose për pamundësi tjetër, pra që kanë një kohë të lirë, këta mund të futen në sistem, mund të bëjnë turnet e treta, ku e di unë, mjekët e roje, e kështu me radhë. Ata bëjnë roje njësoj si gjithë specializantët e tjerë. Dhe paguen. Paguen për roje që bëjnë, dhe ndërkohë sigurohet dhe ushqimin në spital gjatë kohë si bëjnë roje. E, po mirë. Nuk marrin pak gjesë të regut. E, kupto. Atëre, doktor, të falenderoj shumë për këtë ndërryrje, di që duhet të lësë, sepse ke një impenjim të ndim profesional që nuk ta ndërpresim do të. Tungi dashur. Falenderoj, profesor. Gjithë mirat. Atëre, Renis Joga ka dhe një koncert rock tjerë zakonsh. Në teksuare, pata mundësi të ndiqja. Dhe mua më erdhi me plas, sepse a i mftoj, po s'pata mundësi të shkoj. O, ma. Po pëse s'na edhe në tjerëve ftesën? Jo, mftoj mua, nuk mftoj qiftë. Mos t'a kështë quar dëmë. Renis Joga do t'vi pikërish nga kjoj koncert rock, që quhet Rock the Dictator. Pa. Se u bënë tek shpia. Tek shpia, vila. Po, uroj që koncert i radhës mos bëhen surel. Dhe do t'këndoj këngën sotë.